15 tetori njihet si dita e shkopit të bardhë. Në këtë ditë, personat me aftësi të kufizuar në shikim mblidhen për të drejtat e tyre. Në qytetin e Durrësit, personat me aftësi të kufizuar në shikim janë bashkuar në një protest për para institucionit të bashkis. Ata kanë kërkuar më shumë për parësi në rrugë, institucione, punësim si pas ligjit. Mercedes Shkoza, kryetare e shoqatës së të verbërve Dega Durrës, u shpreh se personat e verbër vazhdojnë të kenë mjaft probleme, pasi as institucionet e qeverisjes qendrore e vendore nuk kujtohen për ta. Neve kemi fituar një gjyq për pagesat e prapambetura që nuk na janë paguar. U bëm më se 3 vjet që ne kemi fituar gjyqin edhe akoma nuk është ekzekutuar vendimi i gjyqit. Jemi në pritje, na thonë që do ekzekutohet, por deri tash nuk është ekzekutuar. Ajo thotë se të rinë me aftësi të kufizuar në shikim, ka mjaft vështërsi në gjetjen e një vendi pune dhe kjo rëndon familjet e tyre. Të rinë kanë mbaruar shkollat e mesme, kanë mbaruar universitetet edhe kërkojnë punë. Për ato profile që kanë mbaruar, ato janë të aftë, edhe pse i mungon shikimi. Janë njerëz inteligjent që mund të punojnë në çdo sektor, atje ku mund të bëjnë. Dhe për punësimin e tyre shumë pak është bërë. Edhe Sajmir Farizi, kryetari i shoqatës Shpresë për të Verbrit në Durrës, u shpreh ende për këtë kategori nuk zbatohen ligjen. Ne në Shqipëri jemi të diskriminuar sepse ligji 898 nuk zbatohet. Ne kemi kërkuar her pas here që ky ligj të zbatohet në të gjitha dimensionet. Nuk zbatohet në shërbimin e transportit publik, nuk zbatohet në infrastrukturë, nuk zbatohet në arsim, edhe nuk zbatohet as në aktivitetet që bëjnë organizata që janë për shoqëritë të verbërve. Vetë personat me aftësi të kufizuar shprehen se apeli që ata bëjnë sot në këtë ditë është që shteti të hedhë sytë nga ata. Apeli im është që politika shqiptare, në qofta se nuk zbato ligjin, se ne kërkujmë vetëm zbatimin e ligjivit të personat me aftësi të kufizuar që është e miratuar në konventën ndërkombëtare. Kjo është protesta e dytë që zhvillohet brenda pak kohe nga të verbrit në qytetin e Durrësit.